Ferro dhe Arbenita asësi të gjejmë pache po me zvete. Ka e irritoj Arbenitën që më në fund the heshtjen. Ja me trauma dhe e friksuar prej ti. Nuk po gjendet një gjuë përbashkët nga Ferro dhe Arbenita. Deklaratate as njërit dhe as tjetrit nuk përputhen a nuk po gjejnë pace asesi pas ndarjes së tyre. Kujtojmë që javë më parë Ferro tha se ishte në depresion dhe si pas ti, gjendja e rënduar emocionale ju kryua pikërisht se nuk atakuar të bijen për një periud të gjatë. Edhe pas akuzave të rënda që i ka drejtuar në rjetë sociale dhe në media për ish partnerën e ti, Ferro nuk i ka fjallë të njëjta për arbenitën. Ishtë reperi njohur Fero, i cili hoq i nga muzika për t'ju përkushtuar Fes, ka rëfyre raportin me Arbenita Ismailin në një bised me banorët e Big Brother Vip Kosova, ku ishte iftuar për të qëndruar disa ur. E zgjodhe problemin me vajzën sepse e ke bërë edhe publike. Ishte njëra nga pytje që banorët i drejtuan Fero's. Ferru shpre se e ka zgjedhur problemin kujdes e kujdestari së ninës, teksa tregoj se vajza është me arbenitën, pasi do më shumë në nënën e saj, për duket se deklaratat e ti s'kan qenë të vërteta. A i tregoj se ka një mardhënjë shumë të mirë me arbenitën dhe se ka respekt në dajë saj, pasi është nëna e fëmijës e ti, Ferru theksoj se nuk do të hedhë kur poshtë modelën pa varsisht do gjëje, duke i shtuar se i urën më të mirën. Pas kësaj deklarate brenda shtëpisë Big Brother që Ferro dha, i shpejt ka qenë edhe reagimi modeles Arbenita Ismaili, e cila duket se nuk mund të mbaj më për vete këtë. Nina ishte rikëthyër të kënëna saj dhe se me ishtë partnerën kanë mardhënje shumë të mira, kjo u quajt hipokrizi nga ana e sajë. Arbenita Ismaili, e cila deri më tani kishte qëndruar e heshtur duke mos komentuar akuzat e tij se i kishte rrëmbyer të bijën dhe kërcënimeve publike ndaj saj, u shpreh se vajza është nën kujdestarin e Ferros, ndërsa shtoi se është me trauma e ankth duke luftuar për të marrë vajzën. Ajo përmes një insta story hodhi poshtë të gjitha deklaratat e ish partnerit të saj, ku theksoj se Ferro i bën presion asaj dhe familje së saj gjdo loj forme, duke shtuar se ende ka fri nga ish reperi dhe se vetëm ajo e disi shfar po për përjeton këtë periudhë. Modelja o shprese ish partneri nuk ka kontribuar në rritin e vajzës e tyre dhe i kërkoj të aliante të vazhdo në të gjithën e saj. Mjaf me gënjeshtra dhe presione psikologike, më lejo të frimoj dhe të rimar vetën e të vazhdoj jetën sepse e meritoj ka shkruajtur ajo në postime në Instastory. Kujtojmë që ish qifti pësua një ndarje as pak të mirë për njëri tjetrin, kjo pasi artisti dhunoj dhe kërcenoj me jetë modelën, dërsa kjo e fundit e denoncoj ish bashkëshortin të cilin gjukata e la në paraburgim për 30 dit. Gjarja kishtë ndodhur pas një shere në banesën e qiftit, ku Ferru ka goditur me grusht modelën dhe i ka thyër telefonin, dërsa pas kësaj, a i ka ushtruar dhunbi bi ish dhe e ka kërcenuar atë se do të vrasë nëse ma merë vajzën.